Dy viktimat e maskuar, Adnan Luli dhe Ervin Shaba, të vrarë mëngjesin e 17 dhjetorit nga flamur Ymeri, brenda shtëpisë së tij në Selit, kanë kapuç të dëmtuar nga plumbat. Sipas raportit të dorëzuar në prokurori nga ekspertët, thuhet se të dy kapuçat kanë vrima hyrse dhe dalse të plumbave që mendohet se janë bërë nga një distancë afërt. Në raportin e firmosur nga dy ekspertët, thuhet se të dy këto kapuça që viktimat Luli e Shaba kishin në kokë, tashmë janë administruar si prova materiale. Ekspertët thonë se ekzaminimi i dy kapuçve provon faktin se viktimat janë qelluar nga flamur Ymeri në kohën që kishin në kokë kapuçët, duke rrëzuar alibinë vrasjes së tyre dhe më pas vendosjen e kapuçëve. Ndërkohë edhe pse kanë kaluar 15 ditë nga vendimi i gjykatës së Tiranës që ka caktuar masën e sigurisë arrest me burg me afat 30 ditor, avokati i të dyshuarit flamur Ymeri pretendon se nuk është zbardhur ky vendim. Mbi bazën e shkurtimit të vendimit, avokati Sajmir Visha pretendon se ka bërë edhe ankimin pranë gjykatës së apelit, e cila pritet që javën që vjen të marrë në shqyrtim ankimin e flamur Ymerit që kërkon lirimin nga burgu. Sipas avokatit, është kërkuar lirimi klientit të tij për faktin se nuk ka vepër penale. Vrasja është kryer në mbrojtje të nevojshme, çka sipas tij klienti Ymeri duhet të lirohet nga përgjegjësia penale. Këtë pretendim mësohet se ka mbajtur edhe i dyshuari Ymeri, i cili ka arsyetuar se vrasjen e dy grabicëve e ka kryer në mbrojtje të familjes dhe pasurisë së tij. Ndërkohë, familjarët e viktimave kanë mohuar faktin se dy djemtë të tyre kishin hyrë për të grabitur apo vrarë të zotin e shtëpisë, flamur Ymeri, duke aluduar se ata janë transportuar nga një vend tjetër brenda ambienteve të shtëpisë së autorit në Selit.